Bashkia e Tiranës përfundoi një investim të premtuar që prej viti 2013 për banorët e zonës së ish-kombinatit Josif Pashko në Tiranë, të cilët tashmë kanë një rrugë të re. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se pas këtij investimi, kjo zonë pritet të njohë një investim të rëndësishëm nga qeveria për stacionin e ri të trenit të kryeqytetit. Puna konkrete edhe në këtë ditë të nxehtë gushti është ky bypass, pra një lloj tangenciale që lidh disa zona informale të asaj që më përpara quhej zona Josif Pashkos ose shinat e trenit. Si shkoni, shinat e trenit janë këtu dhe presin investimin e radhës së qeverisë, e cila do ta sjellë trenin tek bulevardi i ri, por ndërkohë që presim trenin, s'do të humbasim trenin e investimeve në Tiranë. Dhe kjo është arsyeja pse jemi zhvendosur drejt periferisë. Aktualisht Bashkia e Tiranës ka rreth 100 kantiere të hapura ku po punohet për përmirësimin jo vetëm të infrastrukturës rrugore, por edhe për institucionet arsimore dhe sociale të qytetit. Sot kemi në Tiranë rreth 100 kantiere të hapura. Angazhimi ynë është që derisa njerëzit kthehen nga pushimet, shumica këtyre kantiereve të përfundojnë, sidomos ato që kanë të bëjnë me akset kryesore të rrugëve Unaza dhe disa rrugë tjera, apo institucionet arsimore, shkollat, kopshtet dhe çerdhet. Kështu që do të na shikoni terren gjatë gjithë muajit gusht, edhe besoj që ashtu siç kemi sjell civilizimin në këtë zonë, e cila më parë kishte probleme legalizimet. Qeveria vjen me legalizimet, ndërkohë ne vim me një infrastrukturë ku sot nuk diskutohet rruga dhe asfalti dhe trotuari, po fibra optike, interneti, IPTV-a. Veliaj shtoi se fal sakrificës së 1600 punonjësve që janë çdo ditë në terren, qytetarët do të gjejnë një Tiranë edhe më të mirë kur të kthehen nga pushimet. Ndërhyrja në segmentin midis kryqëzimit ish kombinati Josif Pashko tek ish uzina Dinamo ka konsistuar në realizimin e rritit të ri të ujësjellës kanalizimeve, vendosjen e sistemit të ndriçimit, trotuare, gjelbërim dhe vendosjen e plotë të sinjalistikës horizontale dhe vertikale.